أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، صد شاء الله دواجدوه من لزو فتفات ديتار ورث نيتة تاجريبت فتاجريبن برزيسي ألا برامازان نوشانتي. شيخو ابن جبريني اللهم شيروفت është pyet e ka thonë a është e sakt që agjeruesi ta bëj njet nëse ka ndërmend me agjeru nafile me bën njet me agjeru ditën nafile pasi që të kalon zeniti, pra pasi që të hën koha drekës. Edhe ai është përgjigj, ka thonë që sa i përket agjerimit nafile, atër koha fillimit ditës që lëndon me agjeru nafile është e zgjeruar. Për Allah subhanahu teala nuk e ka ngushtuar sikur për agjerimin fars. Prandaj thotë është e lejuar që me bënjat me agjeru ditën nafile edhe në fillim ditës, pra pasi që të hyn zeniti, pasi që të lind dielli e kështu me radhë. Tash është shëron. Edhe mirë po thotë dietar kanë edhe fukahaja kanë mos pajtimë rreth tyre mes tyre se a lejohet me bënjat. A është e saktë me bënjet pas që të kalon dielli zenitin, pra pas që të në koha drekës apo jo? Thot prej fukahave, që është autori librit Zadul Mustaqni, e ka saktësu këta dhe ka thonë lejohet me bënjet edhe pas që të në zenitin. E disa prej tyre ka thonë që nuk lejohet përveç se para zenitit. Thon, para zenitit lejohet me bënjet edhe me filluat ditë me agjeru, kurse pas zenitit jo. Thot edhe sakta është që do më dini maj sakta është që njetët do tjetë vetëm para zenitit, kurse pas zenitit thot ka kalu shumica e ditës, pra ndaj nuk lejohet agjerimi i asoj dite me njetë na file. Mirë, pra ndaj thot agjerimi do gjithmonë tjetë vetëm për shumicën e ditës. Nëse kalon shumica e ditës ose pjesa me më asojnë, atëherë ma nuk mbetet aty ditë për me agjeru na file. Mirë po thot gjithë kjo do me qenë me kosh që ti mos më hangër në atë pjesën e parë ditës. Pra mos më hangër, as mos më pi, as mos më kry marrëdhënie me grun, as gjëra tjera cilët e prishin agjerimin prej që ka fillu dita, pra prej agimit e deri kur e bën jetë me fillu agjerimin e asoj dite. Nëse ke hangër ose ke pi ose ke vëpru diçka që e prish agjerimin, atër mo nuk lejohet me bën jetë me agjeru atit. Argument për këtë është hadithi i njohur i Aishës radhiyallahu anha, i cili thotë se pejgamberi sa sa një ditë ka hyrë te unë dhe ka thonë "Hal 'indakum min shay?" A keni ndonjë gjë për ushqimit? Edhe Aisha ka thonë jo. Do kështu ka qenë gjendja pejgamberit sa sa dhe familjes tij. Do ka pas ditë që në shtëpinë e tyre nuk ka pas ushqim hiç. Pejgamberi sa ka hyrë një ditë ka thonë, "A keni diçka për ushqimit?" Aisha ka thonë jo. Asgjë s'kena. Edhe pejgamberi sa sonë ka thonë inni idhën sajmë, atër unë jam sot agjerush. Pa pejgamberi sa sonë këto e ka bon jet me agjerua dit në fillim ditës. Pa ka kërku ushqim, nuk ka gjetë ushqim edhe ka bon jet me fillu agjerim. Si kur të kështë gjetë ushqim, pejgamberi sa sonë kështë hangrë dhe se kështë bon jet me agjerim. Mirë po nuk ka gjetë ushqim shtëpinë e tina, atër pejgamberi sa sonë e ka bon jet që me agjeru dhe ka vendos me agjeru dhe me plusua dit agjerushum, pra deri në fund ditës. Gjithashtu është ibn Gjibrini, Allah e shiroft është pyt ka thonë, a shpërblehet agjerusi i cila agjeron e ditë na file për kohën i cila i ka kalu njetit tina? Pra nëse ka fillu me ka bo njet me agjeru ditën që shtan prej fillimi ditës, jo prej kur ka hyja gjime, mirë po me vonë para zëvali, do më para zënit e djel e ka bo njet, mirë po a shpërblehet për atë pjesën e ditës cilën nuk e ka bo me njet të agjerimit, e pëse s'ka ongre s'ka pi, mirë po se ka bon jetë me agjeru. Atëherë është përgjigj ka thonë e sakta për mendimet djetarë është që shpërblimi tina fillon vetëm për njetit e këndaj. Do vetëm prej aty kur e ka bon jetë, atër fillon shpërblimi tina më numru. Për arsye se thot pjesa e parë e ditës cilën nuk ka hongër, as nuk ka pi, as nuk i ka kry në gjëra tjera, thot kjo konsiderohet vetëm si lënje e zakonshme, po lënje e zakonshme ushqimit, pjesë dhe gjëra tjera. Prandaj thot ai ai shpërblehet vetëm prej aty ku e ka vendos që me agjeru. Pra arsye se thot
ky person i cili nuk ka gjetë ushim, për shembull çka qenë gjani me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, nuk ka gjetë ushim në shtëpinë e tina, sikur të kesh gjetë ushim, thot ai e kesh lënë agjërimin dhe kesh filluar me hëngër. Edhe tjetra është se thot agjëruesi është udhëheqësi i vetes tina. Nëse don thot prish agjërimin, e nëse don e vazhdon agjërimin deri në fund, pasi që e bën jetë. Andaj thot agjëruesi shpërblet pra për agjërimin afile vetëm prej aty ku e ka bën jetë. Edhe thot Aisha radiallahu anha ka tregu, ka thon dakhala alejna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa kulna ya rasulullahi uhdiya lana his. Thot ne det pejgamberi sasum ka hy tek ne, edhe i kemi thon o i dërguari i Allahut, na ka ardh si dhurat hajs. Hajs është një lloj hallës që ka është përdor ose është gatuar në kohën e pejgamberit sasum. Fa qala qarribi. Thot pejgamberi sasum ka thon afro me mua se po du me hunger me tina. Falakad asbahtu saiman. Thot ahrama se po du me hunger se sonë kanë fillu ditën e agjërushëm. Thot fakel edhe ka prish pejgamberi sasum. Pra kështu ka vepru pejgamberi sasum. Nëse ka gjetë ushim, ka hunger. Nëse nuk ka gjetë ushim, ka vazhdu agjërimin deri në fund. Pasaj që e Gjibrini gjithashtu është pyt, ka thonë që është, se është vendimi i shprejhjes me njetë, pra më shprej me fjallë, për të e bëjsh njetë, për agjerimin, që është veprojnë do me thonë, o Allah, unë e vendosa me agjeru ditën e nesën. A thë, që e Gjibrini është përgjith, ka thonë që njetë i vendis i tina është në zemër, edhe nuk lejohet që, për të e bëjsh njetë me kryni adhurim, me fol me gojë. Pra me bën jetë me gojë, më shprej me fjalë. As për namaz sot, as për agjerim, as për abdes, as për adhunime tjera. Thot, disa prej djetarve të shafive e kanë mendimin që, bro, jo këtë djetarve të shafive, disa prej tyre, me dhebit shafi e kanë mendimin që njeri e ka është i detyruar që me bën jetë me gojë. Edhe thot, këta kanë shkune për librat e tyre. Madje thot, ata kanë thonë që me bën jetë me gojë është sunet. Edhe kanë thonë që kjo është medhebi Shafiut, vetë imam Shafiut. Mirë po thotë sakta është që nuk është medhebi imam Shafiut kjo. Edhe nuk është transmitu asë njëherë prej tina që ai ka thonë, pra me në transmitim të sakt qartë, që ai ka thonë se dohet, pra asë nuk e gjenë këto asë librat e tina, asë në letushkat e tina që njeri ju dhëtë me bojnë jetë me kojë. Pra kjo është për i bidatë e pjesive që ka hynë pejnë Allah, subhanu ta'ala. Gjithashtu Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di, Allahu qeroft, është pyetur dhe ka thonë një njeri zgjohet në syfër edhe han buk natë. Edhe bën një agjërim. Mirë po thotë ende pa hyrë agjimi, pra ende pa ardh, pa dal koha e syfirit, ende pa dal agjimi, thotë don i vjen dëshira me hongra petë dhe me pi. Pra ka ushqen syfër, ka hongër buk, e ka bën një të me agjërut nesërmen. Mirë po ka kohë ende deri te agjimi. Edhe kjo thot, po don me hongër dhe me pi prap. A i lejohet kjo? Ata në shpëgjish ka thonë po, kjo gjë i lejohet atina. Për arsye se Allah subhanahu taala ka thonë, pa surën Bakara jetën 187, wa kulu wa shrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadhu min al-khaytil aswad min al-fajr. Hani dhe pini derisa t'ju bëhet të qartë per i barkë per i zi në agjim. Thot edhe Allah subhanahu taala, këtu nuk e ka bëhë dallim mes atij personit i cili e bën jetë për ma agjeru nesër para se me hyë agjimi, edhe ati personit cili nuk e bën këta njetë. Pra njetë i agjeruësit, ose ati që personit cili dënë me agjeru të nesërën, gjatë natës, thot që ka me agjeru nesërën, edhe i lënë gjitha gjëra që e prishë në agjerime, thot kjo nuk logaritet si agjerim i ligjësum shëriatik, veç se pas e që të hynë agjimi. Pra kur të hynë agjimi prej aty, logaritet që fillon agjerimi tina i ligjësua, tonë që e ka ligjësua dhe ka botë ligjëm Allah, subhanahu wa ta'ala. Por asyj se thot gjithë dietarët kanë thonë që agjerimi është të përmbajturit, pra abstenimi prej gjitha gjërave që e prishin agjerimin, prej agimit deri në perëndim diellit. Pra prej agimit të vërtet deri në perëndim diellit. Thot këto nuk ka kur farë mos pajtimi mes dietarëve. Po të sa i përket njëtë tina që me lën ushqimin edhe gjëra të tjera para se me hyj agimi, kjo thot nuk e ndalon atina me hunger edhe me pi, edhe me flet me gruan e tina. Thot deri sa fillon me lindë agimi. Pra dhe nëse ka bon jetë maharet, kjo nuk e ndalon ato që me hongre dhe pi deri në kohën e agimi. Gjithashtu kjo djetar i madhe Allah në shëroft të shpyrt, ka thonë, kemi dëgju për disave që thonë, a i cilë e bon jetë me prish agjerimin, a i veç e ka prish agjerimin. Pra bon jetë me prish agjerimin,
as nuk han, as nuk ven, mirë, po vetëm e bonjet, a e ka prish regjimin. Thonë, është e sakt, kjo thonjë e tyre. Kjo shekhe është përgjith, ka thonë, po, kjo thonjë e tyre është e sakt. Pra arsye se thotë, agjerimi është i përbër prej dy realiteteve. Një është njete, edhe e dyta është lënja apo braktisja e gjitha gjërave që e prishin agjerimin. Pra ndaj thotë, a i cilë e bonjet me prish agjerimin, atëhat agjerimi tina i mungon realiteti parë, e që është njete. Pa thot njet, a i ka bo njetë kundërtën, që me prish agjerimin, atër thot në këtë rast agjerimi tina i mungon, thot, kë realiteti pare që është njetë, edhe që është thot shtylla gjitha adhurimeve. Andaj thot, asnjë prej adhurime nuk mundën mund tërtu edhe më pranu të Allah subhanahu taala veç se me njetë. Andaj thot, kur ata kanë thonë që a i cili e bo njetë me prish agjerimin, veç se e ka prish agjerimin, thot qëllimi është se a i nuk është agjerushëm. A i nuk është më agjerushëm. Të thot, ai nuk është sikur dikush që han edhe pin, mirë po do thotë agjërushëm mo nuk është. Edhe ajo ditë nuk i pranohet Allahu subhanahu teala, thotë çysh e kanë komentuar këto disa prej dietarëve. Prandaj thotë nëse ky person e ka bën jetë me prish agjërimin, kjo është më rëndësi. Nëse e ka bën jetë me prish agjërimin gjatë ditës, mirë po është duke agjëruar një ditë nafile. Po të ka bën jetë me prish agjërimin gjatë ditës, edhe është duke agjëruar nafile. A thotë pas kësaj na prap dëshiron me bën jetë me agjëru. Me vazhdu din agjerushëm. Mirë bëllot nuk e ka vëpru ndo një prej punve që e prish në agjerimin. Po është agjerushëm në file e bën jetë me prish agjerimin. Mirë bëllot nuk han, as nuk pin. Të thot në këtë ras kër e bën jetë me prish agjerimin, a i ka prish agjerimin. Po këtë person as nuk han, as nuk pin. Të thot as nuk kryin mardhanje, kështu me radhë gjera që e prish në agjerimin. Pak thajnë e prap pëdën me vazhdu agjerimin, thot kje i lejohat atina. Mirë bëllot, shpërblimi tina është. Po, për agjërimin tina llogaritë vetëm prej këtij njete të dytë. Po prej këtij njete kur e ka bërë prap njetë me vazhdu agjërimin. Mirë po, nëse e ka bërë njetë me prish agjërimin duke qenë farz, atëherë thotë kjo ditë nuk i pranohet te Allah subhanahu teala, edhe nëse e kthen prap njetën, thotë edhe nëse nuk ka hangër dhe nuk ka pi mes dy njeteve. Po nëse e bën njetë me prish agjërimin, nuk ka nuk penas nuk kryen marrëdhënie, edhe prap e bën njetë që me vazhdu agjërimin, kjo për farz nuk i vlen. Por asyri se thot sa i përket agjerimit farz, pra që është obligim që është agjerimin Ramazanit edhe tjena, thot njete dohet me përfshi agjerimin që është kanë thonë djetarë prej agimit dhe në përëndim tjil, për dalim nga agjerimin a file. Por agjerimin farz, njete agjerimit dohet me shushru agjerimin tonë prej agimit dhe risat përëndon tjil. Thot këto është edhe një dobi që është mirë mi kushtuar rëndësi dhe vëmendje, ajo është thot se njeri jo, kur ndërprer njetën e tina për adhurim, kjo ndërprerje njetë thot është dy lloje. Thot një është kur njeriu ndërprer njetën për agjërim, pasi që e ka plotësuar dhe ka kryer për adhurim, pasi që e ka plotësuar dhe ka kryer adhurimin. Për shembull, thot nëse dikush e ndërprer njetën për namaz, pasi që e ka kryer namazin, ose për agjërim pasi që e ka kryer agjërimin, apo për haxh, apo për zakat e kështu me radhë. Thot kjo nuk e dëmton atë. Pa, pasi që ty e kryn adhurimin edhe e bën jetë që nuk je mua në atë adhurim, thot kjo nuk e dëmton ato, edhe thot kjo adhurim ka rënë vendin e vet, edhe është pranu të Allahu, inshallah të Allahu subhanahu teala. Njëjtë është për shembull, thot nëse dikush pasi që të pastrohet prej papastërtisë të madhe, pra është gjunub dhe pastrohet prej papastërtisë të madhe, bën gusël apo prej papastërtisë vogël, pra merr abdes. Po nëse e bën jetë pas kësajna që me ndërprej njetën, thotë kjo nuk e dëmton. Për arsye se ai gusl u pranu te Allah subhanahu teala, kjo është i pasur, edhe ai abdes u pranu te Allah subhanahu teala, edhe është i pasur. Prandaj thotë abdesi tina nuk u prish këtë rast, ose pastërtia tina nuk u prish këtë rast. Lloji i dytë thotë është me ndërprej njetën gjatë adhurimit. Po gjatë kohës kur ti je duke kryer adhurimin. Kur je duke, do thotë ti, çush thotë shehu këto, je duke e ke vesh atë rrobën e adhurimit. Po je duke kryer adhurimin. Thot, për shembull, njeri është duke u falë namaz dhe gjatë namazit e ndërprejnë njetën, apo gjatë agjerimit, apo gjatë abdesit e kështu më radhë. Thot, kjo adhurim nuk pranohet të Allah subhanahu teala. Thot, dhe nëse arrin me bëhë dalej mes këtyre dy gjërave, atër thot, nuk ka kur farë probleme të këti, edhe keme ditë kur pranohet adhurimin dhe kur nuk pranohet të adhurim të Allah subhanahu teala nëse të ndërprejnë njetën. Komisioni për hershëm për fetva është pyet, ka thonë, sa i përket agjerimit Ramazanit, a është obligim e bën jetë gjatë natës,
apo gjatë ditës. Për shembull, nëse dikush të thotë ty gjatë ditës, pra para se me kalu dielli në zenet, pra gjatë para ditës, të thotë se ti të tregon ty që kjo ditë është Ramazanit. Pra ti nuk e ke ditë, mirë po dikush njofton ty që pra pas lindjes diellit ose kur qosh në falë sabajnë, ose pas lindjes diellit deri në zenet, dikush njofton ty që është sot Ramazan. Po çka vepron ky person? A ka obligim të bëj kaza dit apo i mjafton do thot me filluar xhirimin prej aty kur e ka marrë vesh e kështu me radhë. Ata këta janë përgjigjë ka thonë që sa i përket xhirimit të Ramazanit është obligim të bëj një gjatë natës para se me hyj agimi. Njeriu ka obligim të bëj një gjatë natës para se me hyj agimi. Prandaj thot nëse nuk e ka bën një gjatë natës, atë njeti i ditës ti nuk i mjafton. Edhe ai xhirim nuk e pranohet Allahu subhanahu. Nëse e bën një gjatë ditës. Pastaj thot nëse dikush e kupton po gjatë para ditës, kohës para drekës, e kupton që kjo ditë është Ramazanit, po ka njoftu, nuk e ka dinë maharet, e njofton dikush që është ditë Ramazanit, thot edhe e bën jetë me agjeru, atëra e ka obligim mu përmbajt pej gjërave që e prish në agjerimin, derin për rëndim djelit, edhe e ka obligim me ba kaza këtë ditë pasi që të kalon Ramazanit. Thot se Ibn Umeri, radiallahu anhu, tregon prej Hafsës, grus pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që ka thonë, se pejgamberi sa sam ka thonë men lem një gjma as-sijame kabl el fajri fe la sijame lehu, a i sili nuk e të bën njetin, pra nuk e bën njet, nuk e mbledh njetin zemën tina, pra nuk e bën njet me agjeru ditën e nesër me para fajrit, pra para agimit, a i nuk ka agjerim. Pra kjo hadis, këtë hadis e transmeton Imam Ahmedi, autor të Sunenëve edhe të tjere. Kjo thojnë është saj për këtë farzit, pra do gjithë shish me bën njet para agimit. Kur se thot saj për këtë nafiles, atër lejohet që mu bo njët edhe gjaditës. Me kosh, që shë thamë edhe marë, që asmus me hangër, asmus me pi, para se, asmus me kry madhani me grunën tina, para se, të thot me hy, pasi që ka hy agimi. Thot edhe e tregojnë hadisin që e përmenë maharët, kur pejgamberi sa thom ka hy të Aisha dhe ka pyt, a keni diçka për ushimet, ka thonë jo, atër pejgamberi sa thom ka thonë, atër unë jam agjerushëm. Këtë hadisë transmeton Muslimi në Sahihun tina. Gjithashtu komisioni për hershëm për fetva është pyet ka thonë, nëse ti e bën njët me agjeru nesën në para se me hyë agimi, edhe thot flen, pasaj zgjohësh, po ti e bën njët gjatë natës që kemi agjeru të nesën, pasaj flen, edhe zgjohësh para se me hyë agimi. Pra bën njët natën, flen, edhe zgjohësh, edhe ka mbet ende kohë deri në agim. Thot edhe pastaj han pin e kështu më rad, thot para se me hyë agimi do t'i kryn kejt me ushqim me pije. Atë cilë është dispozita e islamit rësajna? Ata kanë përgjigje ka thonë që nëse te e bën jetë agjerimin, pastaj han edhe pin para se me hyë agimi, pastaj thot e bën jetë prap herën e dytë agjerimin, edhe thot ndërprehesh apo abstenon prej ushqimit edhe pijes para agimit, derin për endim tjelë dhe thot atër agjerimi jo të është isa. Agjerimi jot është i saktë. Shekho Ibn Gjibrini, Allah më shëroft, gjithashtu është pyet ka thonë, nëse unë i agjeroj disa dit prej shevalit me njët na filës. Pra dihet që prej sunetit për nga me nësasom është që pas mujt Ramazanit me agjeru 6 dit mujt sheval. Mirë po thotë, unë dhe ende kam në përgjithsin time të Allah subhanahu taala i kam disa dit Ramazanit pa i bo kaza. Pra gjatë Ramazanit i kam bet disa dit pa i agjeru. E on po du me agjeru na file. Atër thot, a me afton që me këto agjerim na file që i boj, mi bo kaza edhe ato dit Ramazanit. Pra pytja është, mi bashku me dy njete, me agjeru edhe na file edhe fars. Atër shekho është përgjith ka thonë që e sakta përmendime djetarëve është që aj i cili agjeron me njet na files, edhe ende ka dit Ramazanit pa agjeru, pa i bo kaza, atër thot, kjo është mendimi i shekhut, ose kjo është një mendimi disa pjedjetare, që thot, këto dit tina, edhe pse i agjeron si na file, i kthehen, edhe do thot, i numrohen si farës të Allah, subhanahu taala. Për shkak mu thot, është sikur një person i cili bën haqj me njët na files, mirë po nuk e ka kry haqjin obligativ që ka, pra çdo musliman e ka obligim që njëherë njët me bo haqjin, e ka njërë obligativ nëse ka mundësi. Nëse e kryn, atër kur të bën haqë herën tjetër, e bën njët me njët na files. Pra e kryn haqë me njët na files. Mirë po dhëtë dikush,
Po ose nga muzdia ose nga për shkaqe të tjera e bën haxhin me niyet nafiles. E nuk e ka kryer ndë haxhin obligativ që e ka një herë gjatë jetës. Thot këtij na dietar ka thënë që kë haxh nafile i kthehet edhe i numërohet si farz te Allahu subhanahu wa taala. Thot edhe është transmetuar në disa hadithe të pejgamberit sa son që ai ka thënë la yaqbalullahu nafilatan hatta tuadda al-fariida. Allah nuk e pranon një nafile derisa të kryen njeriu obligimin. Pasaj dietari i madh Salih el-Fevzani, Allah rujt, është pyetë dhe ka thonë, është e njohër që pejgamberi sa sam i ka inkoraju muslimant edhe i ka nëzit me agjeru ditë të bardha. Thame, edhe gjithashtu në disa ditë e tjera, pejgamberi sa sam i ka inkoraju muslimant që me agjeru 3 ditë gjithë muaj. Thotë, si ka mundësi me bashku me së këtyre 2 hadithëve pejgamberi sa sam? A me agjeru 6 ditë gjithë muajet, pro 3 ditë bardha dhe 3 tjera, që shkanon 2 hadithët pejgamberi sa sam, apo më agjëru vetëm 3 ditë. Shejhu Pazhish ka thonë, kjo është e vërtet, se pejgamberi sa sa vërtet ka nxit njerëz që më agjëru 3 ditë çdo muaj. Edhe gjithashtu thotë ka nxit që më agjëru, alaykum salam, ditë të bardha. Thotë këto ditë bardha janë dita 13, 14 dhe 15 e çdo muaji hënor. Alaykum salam. Thotë ai unë çuj ditë bardha për arsye se nat e këtyre ditëve janë do thonë ndriçuar më shumë për shkak të hënës plot. Edhe për këtë arsye që unë ditë barë. Thotë edhe djetarë kanë mos pajtime me styre, qysh me bashku me styre dy haditëve të pejgamberit sa sa. Sa i përket dhe thotë vlerës këtyre ditëve. Disa prej tyre ka thonë që mës mire është që ti mi agjeru 3 ditë bardha, e nëse agjeron 3 ditë bardha, atërë thotë nuk i nevoj mi agjeru 3 ditë tjera. Pra mi agjeru vetëm 3 ditë bardha, i ke agjeru këto 3 ditë bardha, edhe i ke agjeru gjithashtu 3 ditë të muajit. Pra ndaj mi afton mi agjeru vetëm 3 ditë. Kurse disa djerët kanë thonë që i agjeron edhe 3 ditë bardha, po edhe 3 ditë tjera të muajit, kështu që totali e bjen që ti mi agjeru gjatë muajit 6 ditë. Mirë po thonë mendimi maj sakë të është mendimi i parë. Edhe pse Allah edhe në mas mirin, për arsye se thotë ai cili i ka agjeru 3 ditë bardha, i vese i ka agjeru 3 ditë të muajit. Kështu që nëse i agjeron 3 ditë bardha ti, i ke bashku mes dy haditheve të pejgamberit sa. Pasaj Shejhu Uthejmini, Allah më shëroft, është pyet ka thonë, a lejohet me agjeru kaza, pro ditë mbeturat Ramazanit, cilat i ki obligimi të kanë mbetur gjatë Ramazanit dhe i ki obligimi bo kaza pas Ramazanit, zbashku me agjerimin na file, me një njët. Po shemë thot me agjeru ditën Arafatit, si njët na files, po edhe si kaza për një ditë që të kanë mbetur prej Ramazanit. Ata Shejhu Uthejmini ka thonë, nëse qëllimi me këtë pyetje është që ti me agjeru ditën e Arafatit zbashku me kazan ose zbashku me ditën e Ashuras ose me agjeru për ditën e Ashuras zbashku me ditën e kazan, atëherë thot kjo nuk ka kur fat keqe, mundesh me vepru kështu. Po me agjeru ditën e kazas në ditën e Arafatit, thot edhe te arrin shpërblimin. Por e kryen kazan e bën jetë me bë kaza atë ditë mbetur të Ramazanit, edhe thot e arrin shpërblimin e agjerimit të Arafatit apo agjerimit të ditës Ashura. Pasaj komisioni, kurse dallot komisioni për hershëm për fetva, komisioni dietarëve për hershëm për fetva ka mendim të kundërt me mendimin e Shejhut Uthejminit. Edhe ata më pyet kan thon, a lejohet për muslimanin që më agjëru njët nafile, do thot agjërim nafile me dy njëte, do thot edhe me njëtin e kazas, edhe me njëtin e si sunet. Edhe thot cilë është vendimi sa i përket agjerimit për musafirën dhe smutin. Edhe këta pasajin përgjigj kanë thonë që nuk i lejohet muslimanit me agjeru me dy njete, pra edhe me njetin e kazas, edhe me njetin për sunet. Edhe mësë mirë thonë për musafirën është që nëse udhtimi është, pra për udhëtarin, nëse li udhëtan, nëse udhëtimi është udhëtim në cilin të thot shkurtohet namazi, më mirë për të thotë është me prish agjërimin. Mirë thotë nëse agjëron i pranohet e Allah subhanahu teala. Pastaj pyetja vazhdon thotë për atë i cili është smut, edhe smunja tina e vështëson agjërimin. Çka është më mirë për këtë person? Thotë për këtë person më mirë është që nëse për shkak të smunjes atij i vështirësohet agjërimi. Alhamdulillah. Nëse i vështirësohet agjërimi, atëherë thotë kë me prish agjërimin. Për këtë person më mirë është që me prish agjerimin. E nëse e din thot ose e din bindshëm ose ja merr mendje më shumë që
nëse vazhdon agjerimin së bashku me smundje, ajo do thot ato e godet pasaj një dëm maj madhë, ose shkatrohet dhe shëndetit tina, ose vjen drejt e vdekja, ata kjo person thot e ka obligim me prish agjerimin. Jo që e ka të lejuar, mirë po e ka obligim me prish agjerimin, thot, për arsye se kështu e largon domin edhe do thot shkatrimin. Thot, edhe si kur usari po ashtu edhe i smuri, atë që e kalon pa agjeru gjatë udhëtimit apo gjatë smundjes tina me bo kaza, do thot pas Ramazanit. Kurse sa i përket thot smurit i cili nëse agjeron me gjithë vështirësinë që e gjen gjatë smundjes, thot nëse agjeron agjerimi pranohet te Allah subhanahu wa taala. Mirë, po nëse ka vështirësi të mëdha, atëherë më mirë për to është me prish agjerimin. Edhe thot është më kruh, do dhe të ka pëlqyshme e vazhdo agjerimin. E nëse friksohet për shëndetin e tina që të dhe shkatrohet ose vdes, atër sot e ka obligim me prish agjerimin. Gjithashtu, komisioni për hershëm për fetua është pyt ka thonë, a i lejohet njeriu që me bë bashk dy njete, me një vepër. Për shembull thot me bë kaza një dit ka mbet për muajt Ramazanit, edhe dhe thot pastaj ka ardhë, e ke pas një dit pa agjeru të muajt Ramazanit, i ke obligim me bë kaza, edhe vjen thot dita Arafatit, qëndron Arafat, edhe don që do thot edhe me agjeru po kazan e Ramazanit, po edhe do thot me njet Arafat. Atër edhe thot pasaj pyetja vazhdon thot a lejohet gjithashtu njeriu që me bashku mes haxhit edhe umrës. Pra haxhi është obligim, kurse umra është sunet. Pra sipas saj pyetje po don me bë pyetje për drejtë sa haxhi lejohet u bashku me umrën në kohën e haxhit, atëherë a lejohet që edhe agjerimi kaza, pra që është obligim me bë kaza, u bashku me agjerimin nafile. Atëherë këta më përgjigj ka thonë, nuk ka asgjë të keqe që njeriu me agjeru ditën e Arafatit me njët kazas. Thot edhe kjo i pranohet si kazat e Allah subhanahu wa taala. Mirë po thot kjo nuk e arrin shpërblimin e agjerimit ditës të Arafatit. Pra, në komisioni për hershme ka mendimin sa përket agjerimit që nuk lejohet me bashku mes kazas edhe mes agjerimit nafile. Pra arsye se thot nuk ka argument për këtë pejgamberi sa son. As pi Kur'anit, as pi Sunetit. Mirë po sa i përket atë hyrjes tumërës nën haxh, gjatë kohës të haxhit, thot për këto ka argument për pejgamberin sa son. Thot edhe ka ardhur hadithi që pejgamberi sa son ka thonë dakhalatil umratu fil haxh ila yawm al qiyam. Ta hy umra në haxh deri në ditën e kiametit. Pra lejohet që me kry haxhin edhe me njët tumërës. Kjo lejohet edhe ka leju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurse Ibn Gjibrini, Allahu mëshiroft, është pyet për një të pyetje ka thonë, nëse unë kam mi bë kaza disa ditë në betura të Ramazanit, pa që më kam vetë për Ramazanit, a më lejohet me bë bashk me agjerimin nafile, që është agjerimi i Arafatit edhe agjerime tjera. Ai është përgjigj ka thonë që ti e ke obligim me bë kaza ato ditë që të kam vetë për Ramazanit. Mi bë kaza, edhe nuk lejohet thotë që ti me agjeru nafile, pa agjerim vullnetar pas para se mi bë kaza këto ditë. Mirë po thot, nëse ti agjeron ditën e Arafatit, edhe ditë ngjashme që janë, po thot, ditë nafile me agjeru, me agjerimit nafile, atëherë thot ty, me këtë nuk e ke largu atë përgjegjësinë ose obligimin e agjerimit kazaj që ke pasë. Pra ndaj thot, nëse ti agjeron ditën e Arafatit, për shembull, edhe e bën jetë që kjo me agjeru atë borxhin që të kametë, te Allah subhanahu wa taala për Ramazanit, atë thot ty të pranohet te Allah subhanahu wa taala, edhe arrish shpërblimin te Allah subhanahu wa taala, pra edhe farzin, edhe nafile. Pra kjo është edhe çu thamë edhe më herët edhe mendimi i shejkut Themit. Gjithashtu në mbytje në ngjashme, shejhi i Xhebrini Allahu mëshiroft ka thonë, për muslimanin është obligim që nëse ka kaza për Ramazanit me shpejtu mi bë kaza këto ditë në betër. Pra arsye se thot njeriu muslimani do të friksohet se mos e befason e gjeli, pra vdekja, edhe mbetet pa i kry, pra mbetet njeri neglizhent pa i kry obligimet që i ka te Allah subhanahu teala, edhe të çortohet për këtë shkak. Mirë po thot, nëse supozohet që dikush e vonon këtë ditën që ka me bë kaza për Ramazanit deri në ditën e Ashurës ose ditën e Arafatit, edhe thot e bën jetë me agjeru atë ditë
Pra me njetë që me bë kaza ditën e mbetur të Ramazanit, atëherë thotë kjo i arrin dy shpërblime. Kjo i arrin dy shpërblime. Pra sipas sa kuptohet që njeriu nëse agjeron nafile, pra edhe me njetë kazas, kjo nuk ja rëzën atë obligimin që e ka të Allah subhanahu wa taala. Mirë po thotë kjo nëse agjeron atë ditë me njetë kazas, thotë e kryen edhe obligimin të Allah subhanahu wa taala, pra kazan edhe arrin shpërblimin e agjerimit të ditës Arafatit apo të Ashurës apo të hanë e tejte e kështu më radh. Pra këto dhe përfundojnë fatfat e dietare sa i përket çështjes ose çështjeve që kanë bënë me njetën e agjerimit. Inshallah deri së tashme do të lexojmë fatfat e dietare që kanë bënë me syfyrin edhe iftarin. Pra kur fillon koha syfyrit, kur fillon koha iftarit, edhe çështjet që kanë bënë me këtë. Allahu alem wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.